Jam këtu me një grup të rinj, student edhe të Fakultetit të Shkencave të Natyrës, para kopshtit botanik. Arsyeja pse ne jemi sot këtu është për shkak të një vendimi të Këshillit të Ministrave të datës 17 korrik, me anë të të cilit Edi Rama vendosi që kopshtin botanik t'ia heqë nga administrimi Universitetit të Tiranës, Fakultetit të Shkencave të Natyrës, për t'ja kaluar atë nën administrim Bashkisë Tiranë, ose thënë më qartë, të administroj Erjon Veliaj. Nën preteksin e modernizimit, Edi Rama ka vendosur që edhe një hapësir kaq të rëndësishme, unikale, përsa i përket arsimit të lartë, përsa i përket mësimdhënjes, përsa i përket shkencës shqiptare, ta marë atë nga Universiteti i Tiranës për t'ja dhënë shumë shpejt privatëve për t'a shëndëruar në kulla betoni. Është shumë e qartë se me këtë kalim pronësie, Edi Rama ka vendosur që ta betonizoj edhe një prej parqeve të vetme në Tiranë. Edi Rama i ka rrëmbyer Tiranës çdo hapësirë sportive, i ka rrëmbyer çdo park të gjelbër. Tani e ka radhën edhe kopshti botanik. Është një vendim i Këshillit të Ministrave, i cili është kundërshtuar me forcë nga dekanati, është kundërshtuar me forcë nga Këshilli Studentor, antarët të cilit janë këtu me mua sot, është kundërshtuar me forcë edhe nga sindikata e punonjësve të universiteteve. Arsyeja e kundërshtimit është që kjo VKM është hartuar pa marrë mendimin e studentëve, pa u konsultuar, pa miratimin e dekanit të pedagogëve të studentëve. Pra Erjon Veliaj mashtron kur thotë që dekani universitetit, dekani Fakultetit të Shkencave të Natyrës e ka dhënë miratimin për këtë kalim të pronësisë nga Universiteti i Tiranës, nga Fakulteti i Shkencave të Natyrës, pra Bashkisë Tiranë. Është një vendim i cili në fakt ka pasti një plan jo vetëm për betonizimin, por edhe pastrimin e parave të drogës dhe të krimit. Ky vendim nuk ka asnjë analizë, ky vendim nuk ka asnjë studim. Ky vendim është i pakonsultuar. Pse? Sepse nuk ka lidhje me arsimin, nuk ka lidhje me shkencën dhe me mosimdhënien, nuk ka lidhje me arsimin e lartë, por ka lidhje vetëm me përfitimet private personale të Edi Ramës dhe Erjon Velis. Kopshi botanik është një aset shumë i rëndësishëm për arsimin e lartë. Është unikal në llojin e tij. Ka një sipërfaqe prej 15 hektarësh, pra është e qartë arsyeja se pse Edi Rama dhe Erjon Velia po kërkon që ta uzurpojnë atë. Ka rreth 2000 specie të ndryshme bimore dhe shërben për studentët, shërben për pedagogët, shërben për shkencën shqiptare. Ndaj, unë doftoja sot të gjithë studentët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës, por jo vetëm që të reagojnë. Do të ftoja të gjithë pedagogët e Shkencave të Natyrës, Fakultetit të Shkencave të Natyrës, por jo vetëm sot të reagojnë. Do ftoja çdo qytetar të Tiranës të reagojë për të mbrojtur një tjetër pronë publike, për të mos u shndërruar në kulla betoni si lavatriçe parash të pista, të krimit dhe të drogës. Të reagojmë sot për të ndalur një tentativ tjetër të Edi Ramës për uzurpimin dhe grabitjen e pronave publike si dhe pronave të universiteteve. Është e sata tentativ radhazi që Edi Rama po bën për uzurpimin e pronave të universiteteve. Kujtoj këtu që para 3 vjetësh përdori bandat kriminale për të zgjedhur rektorin e universitetit pikërisht sepse kishte për qëllim për të rrëmbyer kopshin botanik. Kujtoj këtu që vetëm para disa muaj më parë, ai shkarkoi në mënyrë antiligjore dhe antikushtetuese rektorin Mynyrkone, pikërisht sepse pas të këtij shkarkimi antiligjor dhe antikushtetues qëndronte qëllimi për të uzurpuar kopshtin botanik dhe për ta shndruar atë në bloqe betoni. Pra, është koha sot që të gjithë ne të reagojmë. Të reagojmë sot, sepse nesër do jetë vonë. Këtu me mua janë edhe studentë të Fakultetit të Shkencave të Natyrës,
të degës së biologjisë që preken direkt nga kalimi në administrim tek Bashkia Tiranë, dhe unë do doja që ata vetë të shpjegonin se janë të prekurit direkt nga kalimi i pronës, pra nga rëmbimi i kopshit botanik dhe kalimi nga Universiteti te Bashkia Tiranë. Dorian? Për ne studentët, kopshi botanik është një rëndësie të veçantë, sepse studentët e biologjisë dhe të degës e bioteknologjisë në Fakultetin e Shkencave kryejnë disa ditë ekspedite, por edhe punime dhe kërkime shkencore në kopshin botanik. Ndaj ne jemi në mbështetje të plotë të deklaratës së dekanatit të Fakultetit të Shkencave të Natyrës, por edhe të Këshillit Studentor, i cili kërkon që kërkon anullimin e VKM-s të cilën ka nxjerrë qeveria për kalimin e pronësisë së kopshit botanik në Bashkinë Tiranë. Ne gjithashtu kërkojmë që si student kërkojmë që ky vendim dhe kjo VKM të anullohet, sepse kjo prek rënd dhe cënon rënd autonominë universitare. Dhe gjithashtu ne si student kemi frikë, sepse në vazhdim e tjetërsimit të pronave kemi parë se si fushat sportive në Fakultetin Ekonomik janë tjetërsuar dhe janë kthyrë në parkime private, të cilat nuk u shërben studentëve. Kopshti, siç e thash në fillim, kopshti botanik është një rëndësie të veçantë, sepse në të ndodhen bim të cilat janë në zonën e kuqe dhe nuk ndodhen në territorin e Shqipërisë. Gjithashtu ne si student i bëjmë thirrje të gjithë pedagogëve, të gjithë qytetarëve, por edhe të gjithë studentëve të degës së biologjisë dhe bioteknologjisë, të cilët kanë qenë këtu në ditët e tyre, të cilët kanë studiuar në universitet dhe ja dinë rëndësinë këtij kopshi, të reagojnë, të jenë në krye nëse do të jetë nevoja për një protest. Ne nuk do ta lejojmë tjetërsimin e kopshit botanik, sepse e dim shumë mirë rëndësinë e tij, e dim shumë mirë historinë që mbart ky kopsht për ne dhe për Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Është e qartë që mbas VKM-s së datës 17 korrik, arsyeja e vetme e kalimit të pronës në administrim të Erjon Velit, i njohur si sekseri i pazareve të pista të Edi Ramës, është betonizimi. Fati i kopshit botanik mund të jetë shumë shpejt ai i stadiumit kombëtar, i cili nga një pjesë e trashëgimisë kulturore shqiptare është ndërruar në një mostër betoni. Nëse nuk reagojmë sot, kopshi botanik mund të ketë fatin që Edi Rama ka planifikuar për teatrin kombëtar, ku qendrën historike ka vendosur që ta rrëmbej dhe ta betonizoj duke ngritur kulla të larta për pastrimin e parave të krimit të drogës. Ndaj sot është dita që Partia Demokratike të përsërisë angazhimin e saj, së pari për të mbushur çdo hapësirë ose vakum ligjor i cili ka lejuar sot Edi Ramën që të vendosë me vendime të Këshillit të Ministrave duke kaluar pronën në administrim të Erjon Velis, pra me ndryshimet ligjore të bëjë një regjistrim të gjitha pronave të universiteteve për të mos lejuar më tjetërsimin e tyre. Së dyti, është rasti që të përsërisim angazhimin e Partisë Demokratike, që do të gjumoj çdo qindark të vjedhur, çdo pron të rrëmbyer në mënyrë abuzive dhe antiligjore për të kthyer ato në interes të publikut, për t'i kthyer ato në gjendjen e mëparshme, si dhe duke marrë të gjithë hapat e nevojshme ligjore për të vënë para përgjegjësisë penale dhe administrative çdo vendimarrës lokal apo qendror, si dhe çdo subjekt privat që sot po guxon të veprojë në mënyrë antiligjore në dëm të interesit publik.